Është mbyllur me sukses projekti i kompanisë celular Eagle Mobile biznesi në ndihmë të fëmijëve jetim. Për një vit, 25 kompani private kanë ofruar ndihmë në forma të ndryshme për këta fëmijë. Në vijim të projekteve sociale, Eagle Mobile ka shpallur vitin 2010 si vitin e mjedisit, duke bërë thirrje bizneseve që të bashkohen me këtë iniciativë. Kompania celulare Eagle Mobile ka përmbyllur me sukses projektin biznesi në mbështetje të fëmijëve jetim. Për një vit, 25 kompani dhe shoqata biznesi u përfshin në këtë nismë, e ndërmarrë për herë të parë në vendin tonë dhe që synonte mbështetjen e fëmijëve jetim. Ndihma e dhënë për këta fëmijë në forma të ndryshme llogaritet në më shumë se 120.000 euro. Yardımlarımız genelde burs verme şeklinde olmakta. Partei kontributeve ekonomike, kontributeve financiare që kanë bërë kompanit, unë do të thoja se një arritje e madhe është që ne kemi dhënë një shumë të gjithë së bashku, kemi qenë bashkë gjithë këto biznese dhe kemi ndërmarrë një nismë të tillë, kemi dhënë një shembull duke thënë se bizneset, pra kompanitë fitimprurse mund të mbledhen së bashku dhe të kontribuojnë për këtë shtresë në nevojë. Gjatë vitit 2009 unë besoj se më shumë fëmijë tim kanë pasur mundësi të gëzohen, të kënaqen, të argëtohen, të kuptojnë se dikush është i interesuar për ta dhe dikush i ka ndihmuar. Social responsibility projects are MOC. Projekte për përgjegjësi sociale janë në projektet parësore dhe më të rëndësishme për korporatën tonë, për Çalli Holding. Ne besojmë se në rrugën drejt suksesit duhet veprojmë, duhet të ecim dhe duhet punojmë së bashku. Fondacioni Fëmijët Shqiptar nga ky aktivitet ka përfituar 5 bursa studimi. Është shumë e rëndësishme që për fëmijët në nevojë, dhe veçanërisht për jetimët, të mos mendohet vetëm për problemin e arsimimit, por të mendohet edhe për probleme të tjera për të cilat ato kanë nevojë, siç është shëndeti, shkollimi, mirëqenia. Pas përmbylljes me sukses të nismës biznesi në mbështetje të fëmijëve jetim, Eagle Mobile ka shpallur vitin 2010 si vitin e mjedisit. Kompania ka ftuar të gjitha bizneset që operojnë në vend që t'i bashkohen kësaj iniciative që ka ndikim të rëndësishëm në shoqëri.